Skavica është ndoshta projekti më korruptiv dhe pazari më i dyshim të Edi Ramës me pasurit publike. Edi Rama refuzon të përgjigjet, por pyetjet që kanë qytetarë dhe opinioni publik mbeten dhe janë disa. A ka bërë ai negociata të fsheta dhe të paligjshme me kompaninë Syzer? Pse u mbajt sekret propozimi Syzer dhe vlerësimi i tij me bonus? Pse vendimi i qeverisë për Syzer nuk u publikua bashkë me vendimet e tjera të datës 23 dhjetor, por vetëm pasi e denoncoi atë opozita? Sa herë e ka vizituar Turqinë në 2 vitet e fundit ministri Ahmetaj dhe me çfarë qëllimesh?